Se serbët me gjak janë shqiptarë. Malazeztë janë raca më e bukur shqiptare. Ilirët janë, boshnjakët janë ilirë të pastër. Dalmatët, kroatët janë dalmat, dalmatët janë ilirë, janë shqiptarë. Këtë e thotë edhe ilirologu i madh Aleksandër Stipçeviqi, e shumë të tjerë. Studiuesit thonë që gjithë bota janë po shqiptarë, raca e bardhë jena pellazgo ilirë. Ti po thua që serbët nuk kanë ardhë këtu, po ata janë shqiptarë autoktonë? Që, që ka të ardhur ka prej Rusisë. Okay. Se Rusia, kur e ka bo planin me marrë gadishullin ilirik, nëse ma lejon, këtë hartën, kjo hartë, kjo hartë është gjinë në arkivin e Rusisë. Okay. është gadishull ilirik prej Trieshti diku Trieshti diku këtu, Ilirska Bistrica e Ilirëve, përfshihet një pjesë që edhe më bukur e kena këtu cilat shtete përfshihen. Përfshihet një pjesë e Hungarisë, Bullgarisë, Rumanisë, deri te Moldavia, Konstantinopolin, Stambollin e sotëm e ka formu Konstantini i Madh, shqiptarët, edhe deri.